banka e qumshtit të gruas, ose si që njihet në botë banka e qumshtit njerëzor, mbledh qumshtë nga nëna dhëruese për foshnjat, shëndeti i të cilëve është i rrezikuar dhe qumshti i nënës së tyre nuk është i disponueshëm. Në vendin tonë nuk ekzistojnë banka të tilla, por në vendet përreth kjo gjë është e organizuar dhe e sigurt. Banka e qumshtit njerëzor funksionon me të njëjta standarde si banka e indeve. Donatoret dhe qumshti i dhuruar testohen paraprakisht. Ky qumsht i dhuruar i gruas është në fakt plotësisht i sigurt për të përdorur dhe nuk duhet të ketë dyshime, sepse në vetë procesin e përpunimit i nënshtrohen pasterizimit që i jep sigurinë e përdorimit të këtij qumshti kudo në bankat botërore të qumshtit të gruas dhe përveç kësaj është shumë e rëndësishme të theksohet se çdo nën dhuruese i nënshtrohet një kontrolli. Procedurat janë që nga gjaku përcaktohen në çdo nën dhuruese treguesit të sëmundjeve të transmetueshme përmes gjakut si hepatiti B, hepatiti C, HIV dhe sifilisi. Pra, atëherë, mund të jemi absolutisht të sigurt se qumshti që arrin tek popullata më e cenuar duke e dhënë jo vetëm si ushqim, por edhe si ilaç për të porsalindurit, shëndeti dhe jeta cilve rrezikohet për shkak të lindjes e parakoshme ose sëmundjes, në fakt është plotësisht i sigurt për të përdorur. Qumshti njeriu të përshkruhet nga një mjek dhe është i disponueshëm vetëm për të porsalindurit që trajtohen në spital. Kjo garanton standardet më të larta të sigurisë dhe sigurinë shëndetësore të qumshtit. Tek të porsalindurit, shëndeti ose jeta të cilve është në rrezik dhe që ushqehen me qumsht xhiri ose me qumsht të dhuruar të një gruaje, infeksionet janë më pak të zakonshme si dhe incidenca e enterokolitit nekrotizues. Ky inflamacion i rënd i mukozës së zorëve shpesh çon në komplikime të rënda dhe ndonjëherë në humbjen e jetës së një fëmije. Përfitimet e ushqyerjes me xhi apo qumshtit të dhuruar të gruas janë të paqëmueshme për këta fëmijë. Pra, nëse ju nuk mundeni ta ushqeni me xhi fëmijën dhe keni pyetur dhe menduar për një mëndesh ose qumsht të dhuruar, është mirë që të keni parasysh sigurinë e përdorimit të qumshtit të dhuruar nga një grua. Kështu flasim për ushqyerjen me taj ose laktacio mercenaria, kur fëmijës latant i zëvendësojmë ose i plotësojmë qumshtin e nënës me qumsht të një ose më shumë grave të tjera. Ushqimi me taj ka një kuptim krejt ndryshëm tek ne nga ai që ka në vende tjera, ku qumshti dhurohet për foshnjat, shëndeti i të cilave është i rrezikuar dhe qumshti nënës së tyre nuk është i disponueshëm dhe në rastin kur nga gratë e shtresave të pasura shfrytëzohet qumshti i grave të shtresave të varfra kundrejt një pagese për t'i dhënë fëmijës së nënës që nuk mund ta ushqejë fëmijën e saj me ushqimin më të shëndetshëm, qumshtin e xhirit. Qumshti me taj më së miri zëvendëson qumshtin e nënës. Qumshti i tajës mund të jepet në kushte familjare nga gratë që kanë sekrecion të bollshëm të qumshtit për të plotësuar nevojat e të dy fëmijëve, kur fëmia i saj ka një moshë të tillë që ka lejuar ndarjen progresive të tij dhe në raste të rralla kur ai ka vdekur. Gruaja që jep qumshtin si taj duhet jetë e shëndetshme, të ketë fëmijën e saj të zhvilluar mirë, gjë që vlen si tregues i rëndësishëm për vlerësimin e qumshtit të saj. E rëndësishme është që nga dhënia e qumshtit të mos dëmtohet fëmija i tajës dhe tek ajo të bëhen një sër ekzaminimesh klinike e laboratorike. Këto ekzaminime bëhen për zbulimin e sëmundjeve infektive që mund të përcillen përmes qumshtit si dhe ekzaminime të tjera të vetë xhirit. Kur nuk ka mundësi për ekzaminime kimike të qumshtit, duhet të pranojmë si të përshtatshëm atë qumsht që vjen në sasi të bollshme nga një taj e shëndetshme e cila ushqehet normalisht dhe ka fëmijën e saj të zhvilluar mirë.